Jo, gjithë shka me femën mush me vullu, se femën është lule. A vëndin, kjo, nëse thu këtë vargjë ndryshe, ka kuptim, por nuk e ka kuptimi që kjo, se kjo është drejt për drejt në personalitet. Dhe, femra është jeta, por edhe kuleta, femra është bashurtja që la punon, e ta sjell një rrugë, ose kuleta. Ose e nuk bon me thon, nëse e thu, ja, nëse e thu në këtë rast financat, është ma ndryshe kuleta, flenë ma... Ma e kuptushme. Femra, më thëmë, duhet të shmot, jo të eksportuat, më të shmot, jo që përbojnë trafikime këto, atë në qëto i këmë përmbyllë, ato njërës të dinë, se të mos. Femra të jep jetën, ndohë, por edhe biletën. Nëse e merë, ta jep biletën, ta në zjerë, thotë, e, hajde, ditë si, një. Si, si, smonë, së të mundet ato e bonë. Edhe të shpëtëmë, femra duhet me zemër dhe jo me themër. Do më thonë themra, unë kum parashiku rrohjet ose hi bjahen, ose atë që kjo zemër them, këto janë rima, do më thonë që përshtaten në tekste. Patjetër. Themrën duhet fituar edhe jo mashtruar. Nëse ti se ke fituar domun me të mira me mashtrime është ku është gjatë. Duhet fituar jo mashtruar. Themrën është qiri dhe jo hiri, dhe mund, qiri që ndezet, e jo me logaritë si hiri që... Një gjë... E thjeshtë gjuhë që atje, në të hiri. Femra është motra, dhe mund tash e këmë në gjitha... E këmë qitë femra në gjitha pozicionit, jo është femra në veqe bukuri, adhen, do në gjitha pozicionit. Femra është motra dhe jo lodra. Për tënë, tash e më të ki këto motra se na nuk do të me lujtë me ta, po do të me logaritë si motër, me logaritë. Femra është ura dhe bënë sa dy burra. Ura. Më përdu të ashtë në të në aspekt në përshri, po që kuptuat që është ura e jetës, ura e gjithë njerëzimit, ura e shpisë, ura e familisë, ura e punës, institucionit, edhe bënë, ka në herë, une, se të e thomë, i përvojës, nuk e thomë, edhe përvojët njëzë, për përvojët mjetë, se artë e shetë një botë pak ma ndryshe, edhe i del në 4D, në 5D, jo veç nuk më prezento, po edhe kënina. Edhe nga anë tjetër. Po, nga anë tjetër se shetë gjëra që... Dhe hënë, bënë sa dy bura. Ka femën që është e vendosë dhe bënë sa dy bura që nësi janë dopt. Ane të e këmë thonë që të tamon. Dhe më thonë, femëra është vjetyte, nëna ime dhe yte. Të më këmë qita dhe të nëna. Ane, që është edhe nënë dhe gjitha. Femëra është princes dhe jo protez. Proteza jo dini që përdurët, e thënë, koma një gjithë protezën për një kohë shkurt, proteza ka në disa aspekte, në disa vendet. Disa aspekte, po, po. E dhëmë të kjo princeza proteza në dy fjallë, në gjashme për nga ndëgjimi, po kuptimi në rrishme. Dhëmë të femra të jepë edhe lullën, po të të regon edhe rrugën. Kuptot, mështë e komentoj kjo djetë. Kjo djetë. Es, po dhe. Pare, s'ka nevoj për komente. Shumë e qarë. Të morë, femrët të tërgon erën. Erën kuptot në gjitha aspektet, por edhe derën. Figurisht edhe kjo. Po dhe, në mesatore nuk ka, ose, adhen, femrë është portret dhe jo projekt. Adhen, portret, dhe din, qëfar vizatimi e ka për femë, bukur. Po, e qëtu e këmë parashu për femë bukurinë. Adin një ndër të gjatë vërtytët bukuria, jo projekt, ashtë projekt, që më t'i bu projekt, ti mund me bu projekt me një femë që ka vlira për një diqka, amë jo projekt imi është femë, a dyqysh edhe në qëtu... Jo me objektivizmë, si që të bëjnë zakonisht. Po, të më thonë, femëra njëherë thehet, në ashtë atë duron, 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 po vështirë që këthehet, do të shumë lutje, sepse, a e qatë durim, fond e vështirë që këthehet. Nuk kam më këthim. Do mon, tash njështë e kanë këshku pëtu e kështu, po në edhine që këtë femrën e ka kryu Zoti. Zoti është punë e madhe, kur a e ka kryu këshim na me gjyku. Femrën kryu Zoti e jo robotin, nuk është prodhemi Aliexpress të vlo, femrën e ka kryu Zoti. Zoti. Edhe, do mon, femrën shpesh soset, do mon kalën situatat nërëshme, vun, po kur nuk funduset, prapë ngritet. Në që kjo ka qenë, ajo, e këmë një mesaj. Po dhe mesaj, dhe që kjo është shumë, më dhe më në pëthëm, e këmë bo më ati, po tani edhe mu më pëllëcej se e këmë lo një ko, ju morë me tjera, dhe më.